can fly. Efje për puthën dhe ndërhyrjen, që dit me deklaratën, vërë ndërhyrje se nuk duat të më krasoj më me borës e manin. Personajët e kepit në të ndime veshin tëftuar sot në një rubrik në televizionin Top Channel, teksa me distyri ishin edhe Efi. Kjo e fundit ka bërë një ndryshim në pamje duke operuar hundën së fundi. Në një moment e Efi e pranoj ndryshimin që ka bërë që të mos e krasojnë më me të tjera dhe se dhjetë se tashmë e kanë krasuar gjatë me bëra zemanin. Ja shuar tha Efi ndër të tjera. Kemi aktualisht në treg një 15 personazhe që duken si kur i ka lindur e njëta nën, tha Flavio Qorri, i cili ftuar në panelin e diskutimit, ishte Efi që e në përgjigje, prandaj bërë një ndryshim që të mos më krasoj më, tha Efi duke kaluar situatën si me të qeshur, por dhe duke dhënë arsye në ndryshimit, ndërka që një lajm ka ardhur edhe nga moderatorja shqiptare Lej Kraja që ka habitur me një deklaratë. Dua vetëm djem të thjesht dhe të edukuar. Moderatore e njërë sportive Lej Kraja është një nga vajzat më të bukura të showbizit shqiptar. Kjo i ka bërë që të ketë shumë ndjekës në rrjetet sociale, si dhe përmendje të madhe nga media, përsa i takon jetës së saj private. Së fundmi Lej ka dhe mundësi i fansave të saj në Instagram që të bëjnë pyetje që dëshirojnë dhe nga kurioziteti pyetjet kanë qenë të shumta. Madje moderatorja nuk ka nguruar të zbuloj edhe detaje nga jeta e saj private. E pyetur nëse do të lidheshe me një djalë të thjesht dhe të edukuar, ajo ka thënë: gjithmonë jam lidhur me çuna të thjesht dhe të edukuar. Kjo ka bërë që publiku të jetë edhe më interesuar, se kjo ka bukuroshen në krah, pasi gjithmonë ka qenë shumë e rezervuar për këtë pjesë.